Sejfullah Miftarin. Cekë! Ti ishe ullur aty si të duk? Si po të dukem? Si të shkoj, po kërkoj një opinion nga ty? Si që thonë shkodranët, pashanerin e pakt e stabilitetit, e di si e bë, hyb gjigje e bërë. Nuk të pyet asë si dukem kështu nga jashtë, pyet asë si shkoj mirë, apo shkoj mirë si prezantuese? Si prezantuese, je një kryevepër, je një yll, je një mrekulli, je... ku diu çaj jeti? Perdi. Në sekund, zëfë në falë, se kënë intimitet. Shikotash, t'jemi sinqert, edhe me ty dhe me vetën time. Unë kam dhe në prova, kam dalë, po jo me konferenciere, kam dalë me aktoret mirë. Po dhe unë kam marru shkollën për aktore, kam marru për regjizorë. Ua kam marrë dorën femrave. Aktoreve, regjizorëve? Sigurisht, po dhe femrave, kësish femrave. Këtë, jo, mirë ke bërë me Zefi, nuk është njëri kesh, njëri mirë duket, pa lafe është. I vërtë është. Po, si kur të kishe prezentuar me mua, do të kishe dalë më mirë akoma. Me gjitha të, delëm të artës. Një gjëzë e bëthëm cekë. Pasha shpirtin e Parlamentit Europian, ti keme drejtu partner me pas, me kanë partner me Inisin, vetëm kur ti qatën flok, Inisin ti bëjnë tu. Në rishën së kombinanë. Falem deri cekë, mund burit se do të ndjekim kamerën të ndë të fshetë. Të shovin të merin si banon me ju. Kamera e cekës është gjiruar në qytetin e bukur të Ulqinit dhe është gjiruar me kamera amatore. Amatore. Sa ka më bërë, si dhe kam njësi që ata ti pashtu së shqenë për qenë. Që si mërë pare? Sa pare dhe që pare, tafis. Pse? Ka pjera për bëjtë. Më pjera që njësë pare. Më mashtu së të qenë për qenë. Ska vajra një. Ta, sa të marrë një shpashe në një pare. Po që do me për lepër nuk kam më më shkërdata, më të poshtë nuk gjenë botë. Pare, sa më ka thonë, unë dhe dhe pare dhe se shpirtin. Unë më shpare, ti më shpare. Unë nuk kam, ma po të përdërë, unë e nga në Anglije, në Anglije, isha me Mirushka Bashit, me atyra Toskët, me në Raja Kupit, e ka përë pasaj gjithë një, i thash pa 3.000 që mund të jo paun, nuk të ri, dakla, ti dhe ofudi, vakrodi, edhe Mirushit, edhe pasaj atyorës, edhe në Raja Kupit, si puna të vire, këtë rasush, i daun për bazën, i daun, asë në hotel nuk i qoj, për i qoj në përshpia, tak, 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 ka që kërda dhe në. Këma, unë ja ka marrë herë në ditë e me këzim gjurë e mërë. Po, mës betoj për kopë të qurin, mëse për kopë të qurin, o të t'ja mëgët pa i marrë dhe këtë gëllë. Po pëse s'bje pare dhe ju? Unë shkoj i marrë pare dhe se shkirti. Kënë marrë pare? A dimë? I këtë provojnë, provojnë. Unë e provojnë? Provojnë të ke për t'i marrë të të më t'vosh. Po ja, ja venë basë në posë jam mërë pare. I shëllaj mërë, i shëllaj mërë Të përshojnë pas e mërë kërështë. Hajde. Kolel. Hajde. Hajde. Që kemi? Gjështë që dhe. A bënd të lanë të dushë jote? A imi së punën fare, një shpërshë e rrota, që shte e drejqë. A të lanë qekë? Një të përshë punë, a? Jonsë. Okej. Aha, një shpët? Ej, që një zezë apo e jo, ma pasë zemë shumë në rrësë. Da, fatë lanë, mund të një një Këllë e zë qëtë mamë, bi që të avën, bi të avën, të avën. Kjede, të da. Shqy që avën, të avën. Një duhu pas kopër, të avën. Ndiza e të e në avën, në vëshë në eshtë shumë kërë. Një pas e të qikë e vësë, për në në mundin. Se? Se? Së ku se viti pëse? Se? Se një morë më të e mashtru sa, që bi që e mund mundin. Dë pagë dhe në në vekët, dorën e biletët. O të ma mundë të bërë, bërë lejtë pasa për koncertin. Që si marrë e lejtë të tje? Topi. A sun si ka marrë e lejtë? Që ka trapë fare këtë? Femat. E po lajmë, se janë bërë, janë bërë drivës për drivë. Me që atë përshë, asë e ka më në zë vetë më në bërë pra si një në mërë. E përshë punë, asë që vishë në qikë. Asë e këtë kërë Së në gëmim të. Dushja, lekjo, ne doli me... me qarin. Që të bimë të dyre? Ti të dyre? Hëndë, hëndë, mërë. Së të me të dyre. E ke marrë e këtë gjë marrë bërë. E ke marrë e këtë gjë marrë bërë.
Po për zotin si ka marrë këtë? Kujtë? Si ka marrë? U këtë baba. Po për zotin? Lesh. A për i ke marrë atinë dhe zotin? Kujtë më marrë? Se e qik, shkërdati. Je, ma marrë. Ka marrë qikë? A da ti dhe jërë qikë? Normalit, dhe jam atë lehë forë. Ti dhe njërë të mjërë. Mirë. Qikë? Qa ke për njërë mërë, qa ke për si mërë, ka që? Bo. Bajnë qikë. E mësë më marrë fajnë. Taj mësë më shbu. A se dhe jërë ke të marrë. Ma poqë. Ke marrë ke qikë morë, ka më mashtu të në dëmë atë si lërë. Ka problem t'ka mshoje që a mon peti përnë për. Se e përnë nështë për e tijet? U t'i qëtot jenë. U lëma. Të lëma dhëna. Ma fute. Ja mas t'a ka fute më e dhëna, t'a ka fute. Seke. Atë kam thënë ma seke ki e menën. Ki e menë se të bëndë pa bëmet. Me gjitha të edhe, shëndrove si burrat. Si në dhe fartë. Po zë, me rakun e kam, se e në parë, me kam në fshetë në shpinë, grua e imi e ngritë dynjanë. E di. Ta shisit e bëjmë e këtë dytën. Ti s'bën e gjamën? Jo më zbëra e gjepë, hajtë e mbushem e në nësajnë, mas kamërë, thotë që këtë gjiru më mrapa. Po me gjitha të filmi ashtë film. E, kështu i qofshin filma. Mendoj se vajzat, vajzat me kry Adelinën kanë pyetje me të bëjnë. Atëherë Ceke. Adelina. Përshëndetje. Keni patur dëshirë të merrni pjesë ose të formoni ndonjë parti? A, parti? Po. Po. A keni pasur dëshirë ose po një mendje ishte për shembull të krijoj partinë e Leshit. Se në fund fundit ndara Lesht për këtë popull. Por do. Tjetër ka kush pyetje? Po, kemi edhe pyetje të tjera. Që është për ju paraja dhe sa vlerësoni ju atë? Qa është paraja? Paraja. Dhe sa vlerësoni atë? Dhe sa vlerësoni atë? Të shi, në njërë, me të dëgjuar e kemi që thonë që paraja është gjithë shka. Po në fakt e nuk është gjithë shka. Në fakt, u dashka për gjithë shka. Ashtë të vërtet. Faleminderit. Kush ka pyetje tjetër ju lutem? Djali të ke? Djali vogël. Ku ke qenë fëmia, ke pas flo? Kjo është pyetja më e bukur. Inshallah kam pasur. Se se manë nëmë, se vetëm i kështu i kujtohet vedja. A ka pyetje tjetër e lutem? Po, ka dhe një pyetje. Pas kam kravë tjetër. Nga qanë e vlerësoni një femër? A pa. Një femër? Po. Nga qanë e vlerësoni një femër? Po. Së më ka vajtë mene dhe njërë, të të më drejë. Hajë, burë, s'ka zja. Kutë ju, t'ja fun s'kot? Po. Nga portreti. Qa thonë nga mendja? Po po që portreti, them që puta këtë mendjen. Po ja se pati, rëndësi ka trupi. Po në që se nuk e ka edhe trupin, atre do ketë, zdo ketë. Një gje ka. Një gja që e kanë gjithë. Falemderit. Falemderit. Sej falemderit. Ju falemderit, sej falemderit.